Në Tiran, historiani Romeo Gurakuqi sa po ka botuar studimin e ti shumë vjeçar, Shqipria dhe tokat e lirueme, 1939-1946. Libri bazohet në mira dokumenta, Amerikan, Britanik, Italian dhe Gjerman, të lëna pasdore nga historiografia komuniste. A i përshkruan me detaje Shqiprin e luftës së dytë dhe instalimin e regjimit komunist në Tiran, mendimin e komunistve Jugoslav. Studimi tregon një morin gjarjesh tragjike që ndodhe në Kosovë e Çamëri dhe që shkaktuan ndarjen e tyre të dhunshme nga Shqipëria. Me autorin e studimit, profesor Romeo Gurakuqin, bisedoi korrespondenti i Zërit Amerikës në Tiranë, Iliriana Golli. Profesor Gurakuqi, urime për këtë botim të ri, një studim historik, Shqipëria dhe tokat e lirueme 1939-1946, cilat janë burimet ku jeni bazuar për këtë vepër të re të historisë së Shqipërisë. Arkivat britanike marrën fondet e Foreign Office-it, War Office-it, edhe të shërbimit dirigent britanik që ka qenë i pranishëm në Shqipëri, nga burimet amerikane të botume dhe të pabotume, nga burime italiane të Ministrisë së Punëve të Jashtme edhe të Ministrisë së Punëve të Mbrojtshme, nga dokumenta gjermane dhe mbi të gjitha janë dokumentat të cilat gjenden në arkivin qendror të shtetit të Republikës së Shqipërisë. Për këtë periudhë kohore në fakt është shkruar shumë, një përmbajtje të kapitujve. Në fakt është një punë e filluar me 8-9 vite më përpara, por duke filluar nga viti 2012, intensivisht viti 2013 deri në ditën që ka dalë ky botim, është një punë pa ndërprerje, pa asnjë ditë pushimit, përfshirë ditë të festave. Kam punuar intensivisht me orët e tana dhe janë dhjetra dhe mijëra faqe dokumentacion. Është një vepër të cilën unë ja kam pushtuar atyre që nuk u lanë me fol, atyre që ju imponun një të vërtet të pilotume nga diktatori edhe gjithë kasta që e ka drejtu vendin atë kohë dhe bitet tyne që e drejtojnë sot vendin po me të njëjtën ashpërsi dhe me të njëjtën kultur të llunimit të Shqipërisë ndryshe dhe konditave të pluralizmit. Zoti Gurakuqi, cilat janë sfidat kryesore që u ndeshet në hartimin e kësaj historie jo të lehtë, në kësaj periudhe jo të lehtë për historinë e Shqipërisë? Jam përpjek me maksimumin e dijeve të mia profesionale të jem i paanshëm në vlerësimin e të gjitha aspekteve, pra edhe të luftës nasional çlirimtare, të kolaboracionizmit, të akomodimit, të uzurpimit të pushtetit nga ana e komunistëve, por edhe të forcave nacionaliste, të cilat deri më sot në mënyrë të padrejtë janë konsideruar si forca kolaboracioniste dhe në fakt sikurse rezulton nga burime të paanshme, të vlerësuara krejt ftoft, rezulton që ato kanë qenë pjesë e aktivitetit antifashist. Profesor, cilat janë disa nga kapitujt kryesor që përmban ky libër? Është një përpjekje për të trajtuar raportet e posaçme që Mbretëria e Bashkuar e Britanisë së Madhe dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës paten me partitë ndryshme politike mrena Shqipërisë në periudhën e luftës edhe me regjimin e ndërhojës. Është trajtuar në mënyrë të holësishme në një kapitull të veçantë raporti që regjimi diktatorial i Enver Hoxhës, ai që unë kam quajtur regjimi terrorit për shkak të terrorit që ushtroi një pjesën më të madhe të popullit shqiptar, e kryesisht të Shqipërisë së Veriut, krijoi me dy prej fuqive kryesore perëndimore antifashiste: Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Mbretërinë e Bashkuar. Cilat janë ngjarjet kryesore ku ju keni ndalur më shumë? Një kujdes i veçantë jashtë kushtu çështjes së epirit të jugut dhe raporteve të shtetit shqiptar të periudhës luftës dytë botërore dhe mas saj me Mbretërinë e Greqisë dhe regjimin që u vendos, me regjimin tranzitor që u vendos atje mas luftës së dytë botërore. Mi të gjitha çështja çame ka një trajtim të veçantë bazuar në dokumentacionet arkivore britanike dhe amerikane. Zoti Gurakuqi, çfarë do të gjejnë lexuesit e Kosovës në librin tuaj? Ka pas një periudhë të caktuar të historisë së shqiptarëve në Ballkan, ku shteti shqiptar ashtri jo në të gjitha trojet
etnike, por në kufit maksimal nacional që ka arritur në një herë, në Balkan, ku pjesa më madhe e Kosovës, Dibra, Tetova, Struga, Gostivari, kanë qenë pjesë e shtetit shqiptar. Pastaj dalim tek reintegrimi i Kosovës dhe tokave të tjera të lirume në Shqipni dhe procesi i rishkëputjes. Si ka ndodhur ky proces i rishkëputjes së Kosovës, së integrimit në 41-shin Kosovës dhe rajoneve të Shqipnisë linore dhe Shqipnisë veriperëndimore në Shqipninë e vitit 41 dhe procesi i rishkëputjes së tyre në rrjedhën e në fillim të vitit 1945. Profesor, si e keni përshkruar ju periudhën e kapërcimit nga pushtimi fashist tek regjimi komunist i Enver Hoxhës dhe bashkëpunimi i tij me jugoslavët? Periudha e luftës dytë botnore në Shqipni ka kanë një periudhë thymjeje historike midis Shqipnisë së parë dhe Shqipnisë që krijoi Enver Hoxha. Pamja e Tiranës në fund të vitit 1944 dhe deri në vitin 1952 në fakt vazhdon ky proces. Do të psoj një ndryshim rrënjësor e gjithë jeta qytetare, arsimore, kulturore, kom formuese, shkoll formuese, elita drejtuese politike e këtij vendi eliminohet. Dhe ato që vinë në pushtet me 17 nanor këtu në Tiranë, dhe mrapa me 29 nanor në të gjithë Shqipninë, janë një grup i pilotum nga Partia Komuniste Jugoslave, e cila në fakt pati një vërmëndari të vendosur në shkatrimin e të gjitha rritjeve para rënëse të elitës të cilën në blok e cilësune si kolaboracioniste dhe si trahtare të kombit. Në fakt, ato ishin konformusit. Të kura kuqe edhe njerë urime për këtë botim të rëndësishëm për historinë e Shqipërisë dhe suksese. Shumë faleminderit.